sot kishte të paktën dy arsye madhore pse Zoti Basha dhe opozita nuk duhet ngatronte me xhliset, siç thot populli. Kishim këtu mikun dhe vllain, kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, i cili priste nga ne, jo vetëm mikpritjen siç na takon, edhe me kanun në Daçi, po edhe me ligje, po dhe me miqësinë dhe vëllazërinë që i karakterizon vendet tona, për më tepër për shqiptarët që janë një realitet shtetëformues në Maqedoni, dhe pa me sytë e tij një katandisje të lahtarshme të opozitës shqiptare. E dyta, Zoti Basha dhe opozita nuk duhet të ngatronte me xhliset, sepse aty në ato aula në parlament kishte të rinj dhe të reja, student të juridikut, të ekonomikut, fakulteteve shqiptare që prisnin nga ajo seancë solemnitet dhe seriozitet minimalisht dhe u bën dëshmitar të një shfaqje të turpshme. Ku e para kryetari i opozitës ngatroi fjalimet. Fjalimi i kryetarit të opozitës nuk kishte për ratifikimin e marrëveshjes aderimit të Maqedonisë së Veriut në traktatin e NATO-s, po ishte fjalimi i tij i zakonshëm ku nuk lë gjë pa thënë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, jo për qeverinë e theksoi. Dhe patjetër që kryeministri u e mori fjalën për t'i kërkuar ndjes mikut që kishim aty, i cili ishte fyer në mikpritjen ton, në shtëpin ton, dhe pa tjetër që ju referua fëmis që drejton opozitën shqiptare. A nuk është dhe kjo fyrë në rast, Spiropalin? Në rast se, do ishte vetëm një deputet, i cili hedh boj në kuvendin e Shqipërisë mbi kryeministin e vendit, një deputet i njohur për deficiencat e tij, sigurisht ne nuk do merreshim me të sot, por ai është mishërimi më i qartë i vizionit, i leadershipit, i frymëzimit opozitar. Ja, ai por kryeministri e përqeshet deputet në mënyrë të vazhdueshme hodhi boj në kuvendin e Shqipërisë. Ne gjejmë rastin këtu t'i themi qytetarëve shqiptar e para të kërkojmë ndjes në emër, edhe pse ajo boju hodhmi ne, t'i kërkojmë ndjes popullit shqiptar për këtë shfaqje, t'i bëjmë të ditur se opozita në protestën e të shtunës do t'a ktheja të boj në zjarr për djegur Shqipërinë, dhe ne besojmë dhe kemi arsye të forta për të besuar që sa herë Shqipëria i ka punët mirë, sa herë rajoni dhe faktori shqiptar forcohet, opozita gjen një mënyrë për të turpëruar Shqipërinë në sytë e botës, dhe i themi njerëzve të cilët patjetër janë më të zgjuar dhe janë më inteligjent se ajo turm që u fut sot në kuvend për të bërë atë shfaqje, që mos të ndjekin zjarrin e opozitës, po të qëndrojnë deri në fund Shqipërisë, me Shqipërinë dhe për Shqipërinë. Po përqeshja që bën kryeministri ndaj përfaqësuesve të opozitës do kërkoni falje? Dhe dua ta përfundoj fjalën time duke i thënë se në këtë moment të gjithë shqiptarët duhet të jenë me një zë që akte të tilla të mos përsëriten. Për masat që do merren pastaj ndaj personave do vendosi kryesia e kuvendit, por besoj se qytetarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre duke i flakur këta të pacip në koshin e historisë. Faleminderit. Do jetë Edi Rama në kryeministri? Thank you.